Në videon e kaluar, shkurtimisht përmenda konvertimin e një variable të vazhdueshme në variable kategorike, pra variable nominale, dhe ishte fjala për këtë variablen. Mendova se kisha përgatitur një video të tillë më herët, por pastaj e pa që në fakt nuk e kisha bërë, prandaj në këtë video desha ta bëj për t'ju treguar se si ta konvertojmë një variable që është e matur me scale, me matës likertit, në variable nominale. Në qoftë se ju kujtohet, ishte kjo variabla në fund për cilën unë e morë, cilën e konvertova, të fakt kishe të cilën e kisha përdorë si variabl mediator në marrëdhënien ndërmjet inteligjencës emocionale dhe angazhimit në punë. Atëherë për ta bërë konvertimin e kësaj variabl në variabl kategorike, fillimisht do bazohemi në mesatorën ose në medianën e saj. Për ta bërë këtë, shkojmë të Analyze Descriptive Statistics dhe zgjedhim Descriptive. Ok, zgjedhim Self-Efficacy. Të options ju keni një sër alternativash cilat mund të përzgjedhni. Mesatari në mënyrë automatike është të përzgjedhë, devijimi standard dhe vlerat minimale dhe maksimale. Gjithsesi në këtë tabel nuk e kemi medianën. Me gjithë atë, ne mund të marrim mesatarin për bazë për konvertimin e kësaj variable. Ok, shkojmë. Atëherë, mesatarja, min, e self-efficacy është 3.83. Dhe duke u bazuar në këtë mesatare, ne do të bëjmë konvertimin e saj në dy grupe. Punonjësit me vetë efikasitet të ullët, të cilët kanë një mesatare më të ullët se kjo, se vlerë 3.83. Dhe ata me vlerë më të lartë se 3.83 do i nominojmë si punonjës me vetë efikasitet të lartë. Këtë mënyrë ne edhe e pam ndikimin e kësaj variable në marrëdhënien e përmendur më herët. Atëherë për të bërë konvertimin e kësaj variable, shkojmë të transform dhe do të kodojmë në një variable të ri, në mënyrë që të mbajmë edhe variable në originale, bazë. Atëherë zgjedhim self-efficacy. Dhe të name, ju duhet të shkroni një emër të ndryshëm nga jo që keni tashmë më herët. Në tjerë do bëjt staff efikasi dhe change. Shkojmë all the new values. Të kjo pjesa këtu kemi disa alternativa për të përzgjedhur dhe thamë se do i ndajmë në bazë të mesatorit. Mesatorit ishte 3.83. Këtu të range lowest true value do i kodojmë që personat me vlerë më të ullët se 3.83 do i kodojmë me një, që më vonë do të kodojmë këtë si vetë efikasiteti i ullit. Dhe të kjo range value through highest, personat me 3.84, bi këtë vlerë, do i kodojmë me 2. Shkojmë continue, dhe ok. Ok, pra ne tani kemi krijuar një variabël të re cila paraqitet në fund të listës së pyetjeve, dhe ja ku është paraqitur edhe në pjesën tjetër. Tu kemi self-efficacy, pra të gjitha vlerat tani janë bërë me 1 dhe me 2. Ok, atëherë ne do bëjmë kodimin e kësaj vlerë të values. Me 1 do i themi vetë efikasiteti ullët. Dhe me 2 do të themi vetë efikasiteti lartë. Pra tani mund qeni që gjithë personat pra janë koduar në këtë formë. Pra kemi punonjës me vetë efikasitet të ullët dhe vetë efikasitet të lartë. Pra thjesht bëm konvertimin në një variable të vazhdueshme në një variable kategorike, gjithsesi nominale. Kaq kishte edhe kjo punë, shpresoj se ishte e dobishme, mirëmbëjes.